privatizimi a ka apo jo vëkëmë dhe ligje të posaçme dhe transfertat nga llogarit e zonjës Maltezi dhe të bashkëshortit saj tek fondacioni i zonjës Liri Berisha për donacione dhe faturat që mbulojnë shpenzime të familjes dhe në Britani dhe të gjyqjve që janë gjatë të që janë fatura të larta, prej 550.000 euro ishte gjithsej fatura për Britaninë e Madhe. Të rikthehemi tek e para, a ka pasur ligje të veçanta dhe influencim? Unë ju ftoj ta lexoni akt akuzën nëse ka një vend, po vetëm një provë që kanë cituar që thonë, me anë në këtë, do me thënë, këti dëshmitari ju bë presion. Ky dokument u përshpejtua. Kjo gjë u bë absolutisht asë një provë nuk kanë sjellë. Ka aty dëshmi që të regojnë se si ishë ministri mbrojtjes Gazmend Oketa, thërret në zyrë shefin e kabinetit, drejtues të tjerë dhe u kërkon shpejt firmosni në të tilla raste. Jo, e ka thënë ushtaraku Vladimir Qirazi. Në të tilla raste njerëzit duan të shmangen firmës sepse firmos paguën ai që firmos dhe mbetet sërish tek fundi që dëshmitari thot ministri ka thënë do e firmosësh sepse është interesuar se Li Berisha jo me emër. Thot më ka ardhë nga lartë. Po, më ka ardhë nga lartë. Tash më lartë këtë punë, po s'ka më lartë. Se ministri, është krye ministri, pasaj zoti. Të njëjtat deklarata bëhen gjatë përplasjeve në momentin kur policia asistonte, po e them në mënyrë moderne, procesin e lirimit të ambientit nga disa ndërtime të paligjshme, dhe ku zyrtarët e policisë sërish pohojnë që për këtë zyrtar. Tashi un kam lexuar emrin e Erzem Breçanit, po nuk ka dhën kur nuk ka kur një dëshmi të tillë Erzem Breçani që të ketë thënë këtë gjë. Në dosje un në dosje kam përmendet emri Erzem Breçani. Përmendet shoqëria që ka kryer deklarimin e policisë. Prokuroria referon deklarime të thëna që kjo punë do kryhet se për këtë është interesuar Vesa Li Berisha. Njerëzit të cilët nuk është ashtu. Ishin pjesë e procesit, u thonin këtyre që kjo është prona e Sali Berishës. Tani janë se janë vërteta. Jo, jo, qartë. Unë u smar për si për ta konfirmuar. Ne do ta them që këto proces gjyqësor. Meqë thatë që nuk ka asnjë lloj dëshmie në këtë. Asnjë lloj dëshmie nuk ka, pse, për çfarë arsye? Po i marr me radhë. Që ti ashtu, a ka pasur një herë ligje të veçanta? Besoj që ligji për pronat, ligji për sportet, bono e privatizimit, udhëzimi për fshirjen e mbivendosjeve ka ndodhur për gjithë shqiptarët, janë zbatuar për gjithë shqiptarët dhe nuk quhen ligje të veçanta, quhen ligje strategjike. Aq më tepër që prova që sjell SPA këtu është biseda e midis përfaqësuesve të forcave politike në Komisionin e Ligjeve Arjan Madhit dhe Edmond Spahos, ku ata bisedojnë, duan flasin, debatojmë për programin e pronave. Dhe ku Arjan Madhi thot, ju faleminderit që na keni pranuar këtë pjesë të programit e tjerë. Atë pasazhe lexova dhe kjo është jo, s'ka problem. Kjo është ajo që thuhet dhe tani imagjinoni një pjesë vetëm këtë në ashtu që SPAK, një organ i pavotuar, merr përsipër të gjykojë programin e një qeverie, një program të votuar nga vetëm kaq shërben për të kuptuar kemi të qartë se kemi zëvruar. Jo, jo, e për shkelja e qeverisë. Shkelja është tjetër dhe programi, ai ka sjellë aty diskutimet për programin e qeverisë, ai është programi i qeverisë. Ë? Midis programi koalicionit qeverisë. SPAK, jo më kot të thash, SPAK për herë të parë hyn në një shtek të pashkelur. Jo, nuk është shtek i pashkelur, ky është shtek shumë i rrezikshëm, se është sharrimi, sharrimi i parimit të ndarjes së pushteteve. Është shtegu i korruptimit të ligjvendësit. Jo, e ke shumë gabim. Ky është shtegu. E ke shumë gabim. Është parimi i sharrimit. Nëse vërtet e ka gjetur të shtegu, unë uroj të eci shumë gjatë në këtë shteg, se shteg shumë i të mërë shumë të. Jo, unë do t'isha shumë dakord kur ata të dilin me prova, po është e pamenduar që SPAK dhe gjyqësori të gjykojnë programin qeverisës një partia, një partia politike që votohet. Dalemi tek ato që përmendi edhe mentorit e para. Kështu që donacionet edhe tek parat për gjyqet. Kalojmë pak tek transaksionet. Tek transak, jo, tek këto njerë dëshmit që përmendte.
Thej që ka dëshmi që ka influencuar. Cilat janë dëshmit? Dy janë personat, dhe kam përshtypjen që njëri, të parin e përmend Qeriazin, dhe i dyti kam përshtypjen që është dëshmia e Parolaçit. Tani, aty nuk ka ndërhyr... Kërkoj ndjes. Nuk ka ndërhyr kur... Zoti Breçani përmendet aty në konfliktin me Parolaçin. Nuk ka ndërhyr kur policia për të nxjerr të palish... Do me thënë ata që jetonin aty palishmërisht. Parolaçi pa asnjë tagër kërkonte të uzurponte ambientet për aktivitet tregtar. Nuk ka pas qenë më përpara kur doli një subjekt që ishte aty, hyri Parolaçi. Shkon dhe gënjen atje duke thënë më ka kërcënuar Agita Maltezin. Po i kemi ndjekur edhe deklaratat e Parolaçit. Kërkoj një gjë, të shikoj edhe një gjë. A ka ndonjëherë ndonjë telefonat, ndonjë takim? Do të thënë unë po të mos kishte dal tani me në televizor, as nuk do ta kisha njohur për fytyrë ndonjëherë. Nuk ka ndodhur kur një gjë e tillë, dhe prap, edhe si kur të ndodhur, ajo nuk tregon ndikimin e Sali Berishës, pse një njëri palishëm po del nga atë. Financimi i fondacionit të fëmijëve. Po, ta mbaroj këtë Qeriazin. Çfarë është Qeriazi? Vladimir Qeriazi është zyrtari i cili që prej vitit 2000, ose kur është vënë në atë detyrë, duhet kishte marrë në dorëzim pronën shtetërore dhe të vilte të ardhura në buxhetin e shtetit prej kësaj prone. Dhe kemi ndjekur gjithë këtë çështje. Dhe nuk e ka bërë. Dhe nuk e ka bërë. Pse nuk e ka bërë? Dhe nga ana tjetër, nuk kishte asnjë tagër, nuk e kishte penguar privatizimin. Kishin paguar paratë e privatizimit familjet pronare që në vjesht të 2008-s. Kontrata ose ndoshta në fillim të 2009-s, tani nuk më kujtohet eksakt. Kontrata ka të vështirë të na ndjekin të gjitha këto detaje për sa i përket. Unë përfundoj në teknikë në tetor të ose në nëntor të 2009-s. Më fal një sekond, vetëm këtë tash. Ky mbasi ishin paguar lekët, mbasi ishte firmosur kontrata, nuk pranonte ta merrte dhe ta bënte dorëzimin siç kishte tagrat